Më e mirë është listë impresive, kështu e kam quajtë prore, dhe mos prania e ndonjë, kushtimisht ta quaj veteranin listë, absolutisht nuk e hendikepon këtë listë. Ndjej borxh dhe obligim, them që Sabri Amiti si një ikonë e LDK-së, absolutisht është, nuk është letë të zëvendësohet. Dhe kjo është e ditur. Mirë po, jeta është e tila, ndërimi i natyrshëm i gjeneratave, për cilin unë prore jam angazhuar në LDK, që të ketë një ndërim të natyrshëm, jo ndërim të dhunshëm ose të sforcuar, sepse sforcimi prodhon edhe efekte shumë negative anësore. Lista është impresive, është listë fituese, jam i bindur. Vjosa Osmani, si kandidatë e LDK-s për kryeministre, e ka të gjithë integritetin edhe profesional edhe njerëzor të pakontestueshëm për të qenë një kryeministre shumë e Do suksesshme. t'ju pyes se ju keni punuar me të edhe gjatë procesit të gjykatës së. Po prandaj, unë nuk po flas si përfaqësisht, po flas me kompetencë dhe në bazë të kujtesës. Me Vjosën kemi punuar që nga dita e parë kur Vjosa është kyç në institucion në prezidencë. Unë kam qenë këshilltar kryesor i prezidentit së IDU kur Vjosa ka arë si këshilltare. Dhe e njoh Vjosën, kam punuar gjatë me Vjosën edhe në prezidencë. Besa më ka ndihmuar shumë edhe në kohën kur kam qenë ministër i jashtëm në përzgjedhjen dhe seleksionimin e stafit, bërthamës të stafit diplomatik. Përfaqësues, ambasadorëve. Kam pas një komision, në cilin ka qenë edhe Vjosa. Pastaj Vjosën e kam pas një nga bashkëpunëtorët kyçe, krahas me Qerim Qerimin, edhe gjatë procesit në Gjykatën Ndërkombëtare të Drejtësisë. Pa. Kështu që, unë kujtoj që Vjosa Osmani është një profil politikaneje moderne, po që ka